Emisari Lajçak është duke punuar drejt caktimit në takimi të radhës të krye negociatorëve, se kur do të jetë ky takim nuk e di. Unë nesër do të takoj emisarin Lajçak, ku pastaj do të mund të dakordohemi se si ecë tutje. Faleminderit. Unë e shoh këtë si një zhvillim shumë pozitiv, sidomos me që bëhet në Beograd, diçka që nuk ka ndodhur për shumë vite, dhe shpresoj që kjo frymë konstruktive e Serbisë, e cila e kupton se realiteti ka ndryshuar, do të bartet pastaj edhe në dialog në mënyrë që të bindin palët që marrveshja e Brukselit dhe euri duhet të zbatohen në tërsi. Për 4 vitet e ardhshme janë bërë të disponueshme nga Komisioni Evropian rreth 6 miliardë euro për 6 shtetet e rajonit, si ndihmës për arritjen e reformave, nga të cilat Kosova mund të përfitojë në maksimum 882.6 milionë euro. Këto fonde të destinuara për vendin tonë arrijen në atë rast kur ne i plotësojmë reformat për të cilat jemi dakorduar me Komisionin Evropian. Nga kjo shumë, rreth 1/3 apo diku 253.3 milionë euro janë grante, kurse pjesa tjetër janë hua afatgjata apo precis 629.3 milionë euro. Kjo në kupton që këto hua fillojnë të kthehen pas 10 viteve edhe atë me normë jashtëzakonisht atraktive të interesit dhe kthehen për një periudhë 40 vjeçare. Gjysma e fondeve, pasi të zbatojnë reformat, shkojnë direkt në buxhetin e shtetit si mbështetje direkte buxhetore, kurse pjesën tjetër pastaj e thithin përmes projekteve investive në kuadër të kornizës investive për Ballkanin Perëndimor, që njihet si WBIF. Negocimin e agjendës së reformave dhe planit të rritjes e kemi filluar që nga nëntori i vitit kaluar, përmes ekipit kryesor negocues që ka qenë brenda zyrës së kryeministrit, dhe agjenda prek shumë fusha, pra në tërsi janë 5 fusha, qeverisjen, reforma administratës publike dhe menaxhimin e financave publike, fusha 2 ka të bëjë me tranzicionin e gjelbërt dhe digitalizimin, fusha 3 ka të bëjë me zhvillimin e sektorit privat dhe mjedisin e të bërit biznes, e 4 ta mirët me zhvillimin dhe ruajtjen e kapitalit human, dhe fusha fundit ka të bëjë me vlerat themelore dhe sundimin e ligjit. Në kuadrat të këtyre fushave, ne kemi dakorduar 30 reforma, të cilët pastaj janë operacionalizuar në 111 veprime konkrete, të cilat kanë afat zbatimi deri në fund të vitit 2027. Edhe për secilën prej këtyre reforma pastaj edhe kemi kostim që ne kupton shumën të cilën Kosova përfiton pas raportimit pozitiv për përmbushjen e këtyre reformave.